Atëherë, përshëndetje për gjithë juve, edhe po më vjen shumë mirë që pyeshni një numër kaq të madh pranishme për temën që kemi sot, përgjithësi bimin dhe digitalizimin në arkitekturë. Për të gjithë juve që po më shihni për herë të parë, unë jam Kushtrim Syla, kam background në arkitekturë, mirë po që 8 vite më shumë, jam i fokusuar në digitalizimin në arkitekturë edhe integrimin e arkitekturës në fushat digitale edhe anasjelltas. Një herët, unë jam një nga instruktorët, në rangët instruktorëve më të mirë në botë sa i përket softvereve V-Ray dhe 3ds Max dhe aplikimin e tyre kryesisht në fushën e arkitekturës. Një herët jam edhe instruktor i certifikuar për Autodesk dhe tash së fundmi për Revit. Tash, faleminderit shumë. Pata qef këtë prezentim me njësë në reverse mode, nësi thujmë të marrë një fragment për thelbit prezentimit, edhe do shtam ju parashtru një pytje, të ashtu së përbë një pytje, përse për bëjo bëjo një juve. Për i shua që disa fotografi në ekran, edhe po më interesën fakti se sa po më ndonë një qa më ka morë ku punimi ose i grumbëllit tyne, ose vetëm njërës nga këto fotografi, që shpishtreni nuk jënë pej fotografive ma bazike, jënë do me thonë fotografi renderime, të cilat kanë një ndryshim dramatik edhe do elemente pak një frymë artistike. A ka dikush një amëncim, për më vynë orë, ditë, qa dhe që ka? A ka dikush në një? Së dhe që? Ok, zakonisht marë përgjigje rrëth një orë, tri orë, pesë orë, Me dit një të full. Okej, a më besëni nësë që thëmë që kanë marrë 2 minuta kriimit 4-tave, ose 30 sekunda se cila për tyne. Edhe për me bu aloma interesant. Komplet cikli, 4 fotografit, 2 minuta se cila për tyne ka 30 sekunda. Edhe që ajo bënë që ma interesant faktin është që nuk e më modelu kërgjë, nuk e më vizatu kërgjë. E gjitha o bome një përshkrim tekstual që ja ku mbo edhe ku marrë këtë rezultat. Mundet me kone papesurme, po kjo fuqia digitalizimi që për e foli edhe kjo pikrish tema që kom e foli sët në vazhdem. Nështë ta shkoj pak ma gjasët e tjerët. Edhe kjo është tema, dhe më thonë, digitalizimi në arkitekturë, fuqia digitalizimi në arkitekturë. Gjithë jemi dëshmitarë të ndërlidhë që ka teknologjia në gjitha fushat jetësore, profesionale, jo profesionale, edukative, shëndetësore, e pashmangë që më është e lidhë në shumë edhe më arkitekturë edhe ingjineri. Kjo kryesisht është falë të lecimeve që na jepë në kryrje në punëve tonat përdeqme, në efikacitet, në eficiencë edhe në kualitet. Prezentimin sot këmi prejk dy grupet njerëzve, ata që rezistojnë teknologjisë edhe ata që janë hapë me teknologjinë edhe dojnë me po tutje, se që ka konë që ashtë e radhës. Kër jemi të folë për këto pjesë, duhet gjithë qysh me bo një transicion, të asaj se ku kemi qenë, ku jemi edhe ku përshkojmë. Kër folëm për pjesën e transicionit, dijet që ajo zanafila, gjithë shkafe, që gjitha arriturë që e gëzojmë sët në arkitekturë, në pushën digitalizimit, është ato kodi. Dhe me thonë, kodi është ajo që e ka pru, ka qenë, ajo që e ka bu në ndryshimin, pivizatimit, ndorë në atë digital, edhe që e ka bu gjithë pjesën madhët punës që me na jep rrugë me orë dhe një nivelin se ku jemi. Kër jemi të pjesa e kodit, ajo dijet që ka qenë një pjesë softvereve, kryesore të draftimit që është villu në vitet e 70-a, 80-a dhe që ka ndiku kryesisht në pjesën efikasitetit edhe shpejtësisë të punës. Mirë po, në kohën nuk ka qenë veç digitalizimi që është villu. Është zhvillu edhe arkitektura, rrjedhimisht janë rritë kërkesat, është gjithmonë ka qenë tendenca në rritje për integrimin e gjitha funksioneve jetësore në një ose arkitektura hibride, kështu që ndërkohë është bo dhe është rritë kompleksiteti, është dalë nevoja për këzgjatje më shkurë projekteve, dokumentim më të mirë, menaxhim e punishtën, automatizim, parafabrikim, edhe që është ajo më kryesorja dhe mirëmbajtja, si që di mirëmbajtja më kryesore se ndërtimi. Kështu që gjitha këto kërkesa nuk ka mujtë për dhe ku që thujemi bëkvalisht të kadi, edhe kjo është pikrisht koha ku lindë bimi si sistem. Për bimin kam falësit para prak, nuk përnalim shumë të konceptet bazike. Ajo që përdu me thonë të bimi është thelbi i caj, që nënkuptën që është dalimi, edhe komunal pak më shumë të pjesa e dalimi dhe fikadit edhe bimit. Ajo që ka bu dalimin kryesor, ka qenë që bim, nënkuptën
projektimin me elemente ose komponente reale arkitektonike, që janë në 3D, muri, dyrë, dritare, edhe elemente tjera që, dhe më thonë, janë pjesë arkitekturës. Ose për më thonë, për matutje, ajo që si ndimon arkitektet, inxinjerët, investitorët edhe blerësit që me pas një ide se qka për ndërtojnë halapa fillu ndërtimi, edhe që është më rëndësishme a për më pas se si funksionon në terme të funksionit dhe eficiencës pasi që të jetë ndërtume. Kësisoje edhe kanë qenë evidente gabimet në fazat e hershme edhe ka qenë mundësia përmisimit shumë e madhe. Kjo është faza ku foli për ata që i rezistojnë teknologjisë. Do me thonë, ka është se cili këtë salë njohim një grup njerëzve që rezistojnë me kalumë BIM, ose qëfar do sistemi tri teknologjik, ngecin me një pjesë taktume. Edhe këto jënë disa dalime rëndësore, që i kam qef me i bo për ata, do me thonë, kadi ka qenë ai që e kanë bo kalimin për vijës të lapsit në vijë digitale. Do me thonë, jënë përdorë forma geometrike që i keni në pjesën atje, për me kriju elemente arkitektonike. Dy vija kanë mujtë me qenë plak, kanë mujtë me qenë muri, varsë që për reprezentimit që a keni bo, edhe forme se ku e keni vizatu. Ndërsa në pjesën e modelimit, në revet, e kemi pjesën për shambull ku kemi elemente reale arkitektonike, si tashma herët, muri, dera, dyrt dhe elemente tjera të ngjashme. Aja që bën tjetër këtë fakt, dhe me dalupin njëna tjetrës është që kadi ka vija, dhe me thonë redhimisht nëse selektojmë nga një vi, nuk kemi ndë një rezultatit dhanave. Kemi kryesisht rezultate që janë modifikuse ose transformuse të pozicionit koordinatës, jo diçka më tepër. Ndërsa në kadë, çdo element i selektum në ajep një dritare ku ka dhana, rreth masave, dhe shtresimit, materializimit, kategorize, deri të kostë, varsisht nga dhana që i fusim në sistem. Element tjetër më rëndësi është sinkronizimi apo mos sinkronizimi. Dihet që AutoCAD-i për kundër të mirave që i ka pas, e ka një hapësirë të madhe që e lën në shkëputjen e vizatimeve. Domethënë, nuk ka një proces të organizuar. Vizatimet janë të ndame edhe ka shkëputje të informatave. Ndryshimet, nëse ndodhin ndryshim, duhet më bëjë manualisht gjitha fazat ku vret ai tallim. Ndërsa në revet, sinkronizimi është aktiv gjatë gjithë kohës. Edhe sinkronizimi bëhet automatikisht pa marrë parasysh ku jepni të dhënat ato shfaqen në të gjitha pamjet. Edhe ajo që është në përmendimin tim më e rëndësishmja është edhe thelbi i bimit, integrimi të gjitha fazave në një. Këtu lë hapësirë të madhe për mësimin AutoCAD-i, që do të thonë ka një shkëputje si thash për informatave, edhe nuk kjo hapësirë zakonisht kushton edhe në kost edhe në gabime eventuale gjatë ndërtimit. Ndërsa në revet kemi mundësi të integrimit gjitha fazave të ndërtimit edhe i bashkohem thirrjes kolegut para praktikëta që jo veç arkitektët, po inxhinierët edhe deri te ndërtuesit duhet me qenë pjesë e bimit në mënyrë që me zbatu konceptin e modelit të integrum që i njëjtë koncept më zbatu edhe gjatë punisht, gjatë zbatimit punëve në punishte. Këtu kanë disa dalime, mirë po digitalizimi nuk në, bimi ka me met standardi industrisë për një kohë shumë gjatë, po besojmë ashtu, mirë po digitalizimi nuk në alet aty, e të tutje. Gjithë ata që janë hapë e din që kanë dalë format të reja teknologjisë, edhe shumica për ty në janë shfërfaqit të reja në kohën e pandemisë, mirë po pej nuk është që gjitha këtu teknologjisë, ose sisteme që përfoli tash, dhe në vazhdim, kanë ndinë datër. Datojnë shumë a herët, mirë po momentum i duhet u shvizu për shumë zhvilluzve. Kështë që një disa për formave që janë e ardhmja, të zakonisht këto kur janë përmend, herën e fundit kanë qenë stadin e stopum, të me thonë si ide, mirë po tash se cila ka dhe vonë hapin e pare të dytët të tretë në industri. Kështë që virtual reality është një pej këtyre teknologjive ose koncepteve, augmented reality, mixed reality, edhe inteligencë artificiale, duke përshtu edhe termin e stërfoljen metaverse që gjitha këto tash i folim në vardim të shka janë. Realiteti virtual, është virtual reality, nënkupton me një ambient ose një skenë ku gjithçka është virtuale. Dhe më thonë, çdo element që shihet nuk ekziston realitet, është kriju me, në 3D ose është virtuale. Si e tillë, ndalim edhe pak, si e tillë, gjenë zbatim shumë të madhë në arkitekturë edhe kanë përbashkët hapsiren. Gjitha këto fusha kanë tërbashkët hapsire në arkitekturë, edhe në arkitekturë gjenë zbatim shumë të madhë se për te i bimit, përveç që të lejën qasje,
edhe me pa funksionin, kjo ka të bëjë më shumë me përjetimin edhe krijimin e emocioneve të njaftësire. Edhe kjo për më shumë ndihmon shumë në konceptimin e gabimeve, lëshimeve, edhe në procesin e dizajnit, domethënë rrit cilësinë e punës. Augmented reality nuk kupton formën e ngjashme, po këtu është një përzim i kup në ambient real, shtohet një element që është virtual. Për shembull, zbatimi në arkitekturë mund të bëhet në pjesën e kur me një kontest të ri bëhet integrimi në ndërtese. Kjo lejon shumë mirë me pa lëshimet në dizajn ose përmirësimin e dizajnit hala pa qenë ndërtum. Ose ajo që për gjenë zbatim shumë të madhësh në fushën e modeleve fizike. Dije që shumë kompani harxhojnë me mijëra euro në pjesën e modeleve fizike, ndërsa që modelet fizike mundemi me pa se cilin këtë dhomë. Për mes një QR kod si kjo që i keni mrapa, do me thonë mundet se cili me pas një model fizik, edhe me pas qasje, edhe me pas në tërveprime, shumë të mëdha se sa që ka me një model fizik, duke hek elemente, të u e pa në format ndryshme. Mixed reality në kupton bashkimin e dy formave para prake, duke i shtu edhe Internet of Things, që lejan shtimin e pikave informuese, video, fotografi, ose ndërlidhje me faqet të dyta. Kjo kryesisht gjen zbatim patën qëveri, që me mujtë me jep një eksperiencë sa më të plot, ku ka informatat të plota rrëth një prone ose rrëth një projekti. Mirë po ku që ndrën Autodesk në këtë mes. Autodesku në këtë mes ka shumë të përbashta me gjitha këto, sepse gjitha këto fusha teknologjike, koncepte teknologjike, janë elemente virtuale, edhe njëherët kërkojnë krijimin e tyre para prakisht të vijnë punë. Edhe si till, e kemi Autodeskën si pjesë të zinxhirit. Dhe me thonë Autodesku, këto janë vetëm disa pi tool-tave që unë i përdori në workflow-in tem. Do me thonë Autodesk është taj nëse themi bukvalisht krijusi brumit ose përmbajtjes për gjitha këto platforma. Do me thonë kemi Revit për krijimin e apsuirave, 3ds Max për modifikim, animim, Maya për karaktere, integrimi tyre me software real time ose software tjera që i përmendi edhe kolegu nga Kroatia, edhe aplikimi tyre në rezultatin final si që janë VR, AR edhe MR ose realiteti virtual i shtum edhe i miksum. Një koncept tjetër që është duke marrë një dinamik shumë të madhe është edhe inteligjenca artificiale. Dhe me thonë, kjo nën kuptan programimin e sistemeve kompjuterike që të funksionojnë në gjajshëm si kurse mendon një mendja njërzore. Dhe kjo të gjithë shumë zbatim në arkitekturë dhe një pi projekteve që po merë shumë hovë është Midjourney. Edhe kjo imazhi, një pi imazheve që shfaqa ma jere të shkryun këtë njërë. Dhe me thonë, i këm jep pikresh këtu fjallë këtu, ja ku më jep si përshkrim tekstual, edhe më rrëna 30 sekundave ku marrë këtë fotografi. Do më thonë, me duheni me qenë sa ma i sakt me përshkrime që ja jepni, në mënyrë që me mujtë me marrë një rezultat të njajshëm. Frika shumë njerëz vërst, a kome na zëvëncu kjo njerëz, si njerëz. Nuk kome na zëvëncu si njerëz, pak të në këtu për masa që është. Sepse si till, në opinionin tim edhe shumë njerëz të fushës, kjo ka më gjithë zbatim krejt, është pjesë e zinxhirit, mirë po ka më pas zbatim në pjesën fillestare të projektit. Do të thonë shumë mirë për me ta jap një ndjenjë të një objekti me hapësirën, me kriju referenca për koncepte fillestare edhe me pas se si bashkëpunojnë forma, materiali dhe hapësira. Pastaj ato mundën rezultatet më përpunu me forma tjera, profesionale të veglave që ofrën Autodesk. Edhe si e tillë, as Autodesku nuk është tunej durkryq. Do me thonë, nga burimet e informacioneve që kam, Autodesku gjithashtu do të më lidhë me parafolësin fillim, që i përmendit stopi mjetëve që veç janë zhvillu, duke përdori inteligencën artificiale, mirë po tendencat janë që gjithmonë me shku, me kriju mjetë, ose me qenë pjesë të vereve, adhe, që janë tanishme, ose me kriju së vere treja, që lidhën me gjenerimin automatik të animetrive, vekël që jep rekomandime për planimetri tjera, automatizim proceseve e kështu me radhë. Koncepti radhës është, edhe i fundit, është metaverse. E keni një shumë si koncept. Kjo nën kupton një botë virtuale ku çdo aktivitet që e bojnë mjetën tonë përdeshme, mundet me, bo, me një botë tjetër paralele, po virtualisht. Pyetja juve mundet me konë, qa ka të bëjë kjo me arkitekturë? Arkitektura është shumë e lidhë në këtë fushë, sepse qysh të thash më herët, të dyja kjo lidhet direkt në gjenezën e arkitekturës në hapësirë, perceptimin e hapësirës, sepse kjo është një hapësirë virtuale. Edhe kjo rrëdhimisht përveç që mundet me lindë e role të reja në arkitekturë, mundet me lindë edhe një frymë e reja arkitekturës, arkitektura virtuale.
për fund, për me, ose mundë me bua dhe një zinxhir, një ilustrim të zinxhirit, është pjesa metaverse, dhe më thonë, gjithashtu kjo lidhët më shambullin e parë, Autodesk me produktet e saj, është krijuës i gjithë kontentit që mundët me qudë erën e metaverse, dhe jo vetëm, ka dhe shumë workflow të tjerë. Edhe krejt për fund, për me vonë krejt në perspektivë këto që thash, që ndrani me pjesën e digitalizimit, sepse vetëm për një rikujtim, 20 vitet e fundit, nuk ka, para 20 vitet s'ka egzistu as Facebooku, as kjo smartphone që kemi kejt në gjep. Do me thonë, edhe rrëdhimisht as profesionit që se t'jan matë kërku me trekt s'kan egzistu. Njëta ka ndodhë dhe me bimin, sot në arkitektur rolet e bimit janë dërmat kërkumet. E njëta ka me ndodhë dhe metaverse, edhe me konceptet e njajshme, kështu që qëndrënim në hap me digitalizimin, në sugjerimi jam, edhe kjo ju ndimon që të arriturat në arkitektur në digitalizim t'i përtëkoni ma letë, se sa kur jeni pikadit direkt në VR ose metaverse. Falim deri qëmë, shumë se i qësë ju kom ljovë. Faleminderit. Po, është një pyetje atje. Më mundeni ju lutem mikrofonin? Këtu rreth i tretë. Nëse mund të prezantoheni edhe pastaj. Përshëndetje. Unë jam Lirim Hoxha. Jam student në vitin e tretë arkitektur në Kolegjin AB. Dhe ishte me bërë një pytje, edhe folje shumë për Autodesk, edhe për gjitha të programet e saj, dhe ishte me ta bërë spari një pytje pas taj dyten. A pajtu është që është e tepërt që janë shumë programe, që mujna për shambull me një program me i kryt gjitha punt? Po vendonë që... Shambull në arkitektur. Po mja tash kjo varet për konceptimi që ja bëni si individ, edhe zakonisht në bujmë pyjtja, a maj mirë këj programa kë. Kjo varet për juve, ju e vlesën një ato. Unë mujmë me full për Autodeskën, mësje edhe është eventi i til, edhe realisht e mendoj këto, Autodeskës si produsë është gigant, edhe nuk ka sot verë që nuk ka frënd, nuk ka ndër një zgjidhje për të cilën nuk egziston një sot verë. Kështu që këtë barët në qëfar termi duke pyjtë, nëse jetë të pyjtë në termi në arkitekturës, konceptin e bimit, përmendimin të mas mire për faqen Autodesku, kjo për shkak ju si të një sotveri si individ, për zinxhirit sotverëve që kryon që për mbush ciklin e bimit. Ndo shto, nëse jetë të pyjtë specifikisht për pjesën e arkitekturës, ose vizualizimit në arkitekturë, mundet me pas plugin shtes, që mundet, që gjithashtu janë pjesë Autodesk, për shembull është V-Ray, një pytyne, që ka dhe shumë të tjerë, mirë për e manë primatin lider, edhe për titujve që fitan, edhe për rezultatet që jep. E ka fitu me qmimin Oscar për sot dheri ma involvum në kontentin 3D edhe në Hollywood. Se di sa mujta me të përgjigjë. Falim derit shumë. Edhe një pytje tjetër, në shtanë gjashme, po pak më ndryshe. Shembul, puna me teknologji shpesh herë krijon edhe monotoni të arkitektat, inxhinierat, të se cili. Unë e përbesoj që punën reale ose atë kreativitetin e njerit nuk mundet me e kry as unë e përbesoj, po deshta me ditë edhe menimin tanë që këto programe a mujna mi qujt vetëm si ndihmes, apo dhe ato që ta kryjnë një pjesë punës? Në tëtë me u lidhë me pjesën e inteligencës artificiale, me sigurim atë pjesë po. Që e pytë. Për mendimin tem, tash kjo është hala një proces në zhvillimit të utë, që edhe ka shumë a njëtë kompetencë që mundet me folë për këtë pjesë, po edhe një mi involvumë me atë mundësit e mija. Unë mendoj që kanë me qenë letësime, dhe me thonë këtë proceset e fështira kanë me mujtë me u thjeshtëzu edhe mu automatizu që me mujtë me na letësu pjesën punëve tona të përdeshme. Kjo është edhe qëllimi teknologjisë. Ka ndështë të ndonjë punë që edhe ashtu, nëse mundim me thonë thojza, është jo shumë e rëndësishme, mundet nështë edhe me hek nga përdorimi. Më mirë për nuk mendoj që më rinë atë pikë që me hek arkitektin piloj, ose një
prej profesioneve tjera që lidhen kryesisht me inxhinieri. Okej, okay, faleminderit shumë. Faleminderit. Pa dikë tjetër? Po, kemi edhe një pyetje tjetër. Përshëndetje, quhem Granit Trestelica, jam inxhinier i makinerisë. Ajo që ka ma shumë e kisha si kërkesë sa si pyetje, përmende ma herët atë rezistencën për me kalu nga diçka e më parshme në të tashmen që po jetë shumë shpejt. Unë kisha sugjeru ose kisha rekomandu që ndoshta kish me konë si përgjithësi e Next Akademisë në lehtësimin e këtij kalimi, për shembull konkretisht për Revit në krijimin e shabloneve ku përfshihen të gjitha fazat. Këtë shembull e pe marr prej Gjermanisë, që kam dëgjuar që kanë kriju shablone për me lehtësu këtë kalimin, me qenë se të gjitha fazat po janë të domosdoshme për krijimin e një projekti të caktuar. Unë veç si rekomandim për sugjeroj që a kishë me qenë mundësi ose opcion që Nexti me shty për para këtë proces që me lecu kalimin prej një niveli në nivel tjetër. Faleminderit. Po, faktikisht, unë nuk dashta shumë në altë pjesë Next Akademi, se nuk dashta me përdori këtë event për reklamacion, po si Akademi ne vazhdimisht jemi duke ofru edhe do të ketë edhe thirje të reja për bashkangjitjen, trajnime të reja që nuk kanë qenë pjesë e Next Akademisë më parë, ose IT e ketë training center më parë, mirë po do të ketë vazhdimisht update edhe të këqenë korespondencë dhe me zhvillime që ndodhin në pjesën e industrisë. Mirë po për më lidhë të pyjtë ajote, këtë pjesën e zhvillime dhe shabloneve mundemi me marë në konsiderat, mirë po kjo zakonisht në botën e zhvillume, edhe në shtetet e zhvillume, kompanit janë ato, vazhdimisht për industrive që krijojnë shablonet e veta, edhe vazhdimisht për nevojave tyre krijojnë shablonet e veta për automatizim edhe për lehtësim të proceseve të funës. Mirë po gjithësësi nëse ka, kjo më bësej më mirë opcion, për mendimin tim është të mësohet njëra krijimit të së cilit të përdor ato në si pas nevojës dhe veta.